Edhe zyrtarisht nga 1 janari 2024, qytetarët e Kosovës do të lëvizin pa viza në zonën Schengen. Të mërkurën në Strasburg në mënyrë zyrtare është nënshkruar akti ligjor për liberalizimin e vizave për Kosovën. Dokumenti u nënshkrua nga presidentja e Parlamentit Evropian Roberta Metsola dhe ministrja e Suedis Jessica Roswall, e cila përfaqëson këshillin e ministrave të BE-s. Pas ceremonisë në nënshkrimit në një konferencë për media, eurodeputeti njëherë është raportuesi për Kosovën në çështjen e vizave. Tis Rotten tha se padrejtësia ndaj Kosovës mori fund. Ishte pa drejtë dhe pa arsyeshme dhe kësaj situatë tashme i ka ardhur fundi. Kosova ka punuar shumë për t'i plotësuar të gjitha kushtet për liberalizim të vizave dhe për mbushur ato para shumë vitesh. Ky nuk është moment shumë i rëndësishëm vetëm për Kosovën, por është edhe për ne, pasi Bashkimi Evropian përfundimisht e përmbush premtimin e vet dhe kjo është më rëndësi për rajonin, pasi mund të hapim një kapitull të ri. Prandaj integrimi evropian për të gjitha vendet e Evropës Jugullindore është garanci se këto reforma duhet të rriten. Rutën krasë kësaj tha se nuk ishte i gëzuar me përfshirjen si kush për liberalizimin e vizave me funksionalizimin të sistemit ETIAS në BE. Ndërkozë, vendës kryeministri i parë Besnik Bislimi tha se liberalizimi i vizave do të afroj Kosovën me Bashkimin Evropian. This has been a long and difficult process with a lot of stumbling blocks. Për shumë vite kishte ngjecur në këshill dhe nga njëherë duke i pamundur që të tejkalohej. Megjithatë, ne bëm argumentin tonë jo vetëm duke përmbushur kriteret, por Kosova ka përparuar në fushët e sundimit të ligjit, luftës kundër krimit të organizuar dhe menaxhimit të migrimit. Këto arritje nuk kanë mundur të injorohen dhe tejkalohen. Kemi punuar shumë me gjithë vendet anëtare që këtë bëhet të mundur. Liberalizimi i vizave vjen me një sër detyrimesh, kufizimi i mjeteve financiare, dokumente që duhet i kesh me vete, numrin maksimal të ditëve të qëndrimit. Do të kemi 8 muaj për të informuar qytetarët për të gjitha kufizimet. We have worked closely with all member states. Eurodeputeti dhe Bislimi diskutuan edhe për aplikimin e Kosovës për antarësim në BE, të cilët thanë se presin nga Bashkimi Evropian që të merret me aplikimin e Kosovës dhe proceset tjera integruese. Të martën, Parlamenti Evropian kanë votuar pro liberalizimi të vizave për Kosovën, që mundëson qytetarëve të udhtojnë lirshëm në zonën Schengen. Presidentja e Kosovës